Qërë bëj me bukët që në mbeten, sepse unë nuk e hedhë, unë s'kam që e të shpërdoroj, nuk hedhë asë gjë. Këshu që sidomos jo bukër. Ajo që kam bëj me të bukët e mbetura është, i kam pre copa-copa, se të mduhet bëj bukën e freskët që e kam gati këtu, të ta fusë në furë. Dhe në momenti që kam furë në ngrofët, e përdorë përsa më shumë gjëra që tjetë e mundur, që mos e ngrofë një qënë tërë. Këtu janë prerë, dhe po piqen t'i lagështia që t'mos të myken në mbrapa. Në basi pjekim, i marim nga fura dhe i bëjmë këtu po të shikosh, ke lloj-lloj bukrash, në gjithë llojet e bukrave që kam bërë në ditët e kaluara, si gjithmonë të pronë diçka, unë preferoj të bëj më tepër se sa më pak. Këto pastaj i përdor për shumë lloje gjërash, domethënë përdoren për brusketa të ngrohta, që thotë i hedh dam domate të coptuara për shembull, një shembull, domate të coptuara, domatet vet kanë lagështirë, ke këta me pjekur këtu, i hedh këto domatet, i fut në furrë dhe bën brusketa, një variant. Varianti tjetër është i shtypim, i thërmojmë dhe i përdorim për të mbështjellë mishin kur gatuajmë. Mund t'i bëjmë përshesh, mund t'i bëjmë trahana, mund t'i bëjmë papare, mund t'i bëjmë çdo gjë. Sa ko që janë të thata, janë të gatshme për të përdorë, të rojnë shumë gjatë. Në momentin kër duam të ruajmë bukën e freskët, e fusim në një enë hermetike dhe fusim në frigorifer. Që do të thotë, mund t'i jetoj brënda një jave dhe pasaj marim e ngrohim dhe bëjmë tostë, se prap të prerën feta, ose jo të prerën feta, po e fuzim frigorifer që të mos kryoj probleme. Pra, mos e jeni bukën, këshilla ime, kështë të dhjumë, kanë qërë mënyra për të përdorë bukën që mbetet.